Përshëndetje. Përshëndetje. Fala, ka mundësi një pyetje? Po, na. Në këtë fund vit, çka ta mërmenja, çka han presidenti jon? Hanë për hoteles. Po, diçka tjetër? Ja, zdivë, Allah, edhe më njojnë krejt. Hajë ditën e mirë. Hajë ditën e mirë. Soft, aftu bo. Përshëndetje. Përshëndetje. A bërë një pyetje? Po. Qka ta mërmenja që hanë presidenti jonë? Presidenti? Më në vetë për pora sa së konë president ka dzejt tash. E, qka ta mërmenja që ka hongër për pora? Për pora kanë hongër buke lëngë. Tjetër diqka? Yes. Rësh, Zit. Rësh. Rësh, Rë, rësh? Miroj, se ashtë pësë dhe ty. Jëm përgut, ditën e mirë. Ditën e mirë, qka o bumër me këta njës krejt përgut? A njësve dhe shi? Ej, që pa vjen njëmi? Përshëndetje? Përshëndetje. Fala, ka më të një pytje? Dy. Qka ta me menja, qka hanë presidenti jonë? Që t'kuhën e tash me? Po tash. Me shekar ekip. Uf, pa i shkërë bu koke. Mas, mirë, ti që gëka. Vliqan. Ue që gëk? Qka gjë? A për malinë që të dëmën? Dhe zasë mund shkrebë, za? Oj, me si jena që ta, bërnë edhe ty një pytje, bre oq? Po, më e qyrë zbanë. Oj, që ta mërmenja që ka hanë presidenti jonë? Presidenti jonë, bre me oqina i kanë dresh, për në taj hanë gjithë shka. Shka dërë? Nga la mjere ki, bre oq, mirë. Na, qa me bu oqit, na, që të që përdojnë për rrimë babi ova. Presidenti Foqi, dahnurin e han? Po qysh nuk e han, mbroj kur u shku, nona ja ka gatu, gruja ja ka një mu. E këshyre nonë ngru, qysh duhet me gatu, e këshyre nonë ngru, qysh duhet me gatu. A thue mëre karkadecat a i han? I han qysh si han, kur shkan tiran, me ram më bisedan, ku finin kamelion, ujmonin kamelion, kiton anaton, ujmonin kamelion, kiton anaton. Po, qka ta mërmenja pasullin, e han? E hajke mirbol, kur shkoll Stambol, Erdogani i kaldën, Merkel ka së dën, ku fita jo si ndron, qa ty don me ilon, ku fita jo si ndron, qa ty don me ilon. E Isa kungullurin, e han? E han e tafshin, kur shkon Prishtin, e mushtrunin Albin, qka me thon svodin, qka i ka thon Albini, krejtje si Putini, e qaj ka thon Albini, krejtje si Putini. Po, Foqi flinë rena rena mja qita, e han? E han qysh se han, i det qef si man, presheven se lama ton, kom e shtin këton. Kofqa qaj që jam, nej kur gjos ka me dhon. Kofqa qaj që jam, nej kur gjos ka me dhon. E turshit presidenti a i han? I han e si vet, i han me shëvret, Ramushi s'po ngon, kufini s'po e ndron. Rambo shumë po flet, shpejt ka me jek. Rambo shumë po flet, shpejt ka me jek. E, moj qik, e rakin presidenti a e pin? E pin qysh se pin, viskit me Coca-Cola. Isë si bënzo, hajde që je njo. E pine dhe kaj bir, Ramushi zoj me thir. E pine dhe kaj bir, Ramushi zoj me thir. E në diskotek thosh ja shkën? Ja, ja, në diskotek nuk shkën. Në Zanzibar shkën qysh ja? Zanzibar kur hen, e thire dhe kadrin. Merdu qeverin,
kadria se ngon Ramon qysh merzu, se shumë ka luftu Ramon qysh merzu, se shumë ka luftu E krelonën duqa-duqa, Roma e han E han me shoshni, mpej kur kam bri Me gjithë qeveri, ngonjo Kosovar Kush i thët dha qitra thar, veto magar Kush i thët dha qitra thar, veto magar Oq, për fund, qka ke me na thonë ti? Qere me oqen, unë nuk ke me thonë Po para nimi vjetë e kanë thonë E unë kum ni, e që po ta thonë ty Para nimi vjetë jenë ro prej qieli tre thosme Po? Dy jenë ro në kësëm E një e ka qkepën të naon Po për gëtë ishin konë thosë të vëgjën Qysh bre dy thosme në kësëm e një po, në të naon ta? Po, kësëm e parësi Freedom, freedom, freedom Hajde Vësë hami mutë?